Përshëndetje të nderuar shikues, po ndiqni lajmet në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Këshilli I Evropës ka nxitur klasën politike në Shqipëri për të arritur një marrëveshje konsensuale dhe të pranueshme nga të gjitha palët për zgjedhjen e presidentit të ri. Zgjedhjet presidenciale duhet të luajnë një rol të rëndësishëm në normalizimin e klimës politike në Shqipëri dhe jo të shndërrohen në një burim tensioni, thuhet në raportin e publikuar nga një grup vëzhguesish të Këshillit të Evropës, të cilët vizituan së fundi vendin tonë. Në raport vlerësohet se situata politike në Shqipëri ka njohur ndryshime pozitive gjatë muajve të fundit dhe se zgjedhja e presidentit të ri të vendit do të shërbente për normalizimin e mëtejshëm të saj. Media në Shqipëri ka luajtur një rol të rëndësishëm në luftën kundër korrupsionit dhe fenomeneve të tjera negative, duke ndikuar në rritjen e transparencës, ka vlerësuar kryeministri Sali Berisha gjatë një takimi që zhvilloi të martën me përfaqësuesen OSBE-s për lirinë e medias, Dunja Mijatović. Kryeministri e cilësoi median si një nga shtyllat kryesore të demokracisë së një vendi, ndërsa nënvizoi se në zbatim të një premtimi elektoral të vitit 2005 është ndaluar që zyrtarët e administratës të bëjnë kallëzime penale ndaj medias. Kryeministri Berisha rikonfirmoi angazhimin e tij në ruajtjen e këtij standardi. Banka Botërore ka tërhequr vëmendjen për rritjen e borxhit publik dhe ka konstatuar rënje të eksporteve në 6 vende të Evropës juglindore, ku përfshihet Shqipëria, Bosnjë-Hercegovina, Kosova, Maqedonia, Mali I Zi dhe Serbia. Në raportin e dytë për zhvillimet ekonomike në këto 6 vende, Banka Botërore sugjeron një menaxhim të kujdesshëm të financave publike dhe borxhit publik. Në tregjet e rajonit, citohet në raport, është ngadalësuar konsumi, tregues I cili nuk stimulon rritjen e ekonomisë. Për sa I takon Shqipërisë, në raport evidentohet se rritja ekonomike në vendin ton parashikohet të jetë në nivelin 1.6%, kurse në vitin 2013 rritja parashikohet në masën 2.5%. Ambasadori I Bashkimit Evropian në Shqipëri, Etore Sekui, ka kërkuar më shumë sensibilizim dhe më shumë përgjegjësi për mbrojtjen e mjedisit. Apeli vjen në ditën botërore të mjedisit, ku ambasadori ka qenë I pranishëm në një aktivitet të zhvilluar nga Ministria e Mjedisit. Mbrojtja e mjedisit është edhe një nga kërkesat për parafrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, I cili ka investuar në vendin tonë 100 milion euro në këtë fushë. Sekui premtoi se shumë shpejt Bashkimi Evropian do të financojë edhe një projekt për trajtimin e ujrave. Administrata tatimore ka ndërmarrë një seri takimesh me operatorët turistik në zonat bregdetare për të prezantuar strategjinë e re të përmbushjes vullnetare të detyrimeve tatimore. Strategjia e re I shërben luftës kundër evazionit dhe vlerësohet si një mundësi për të rritur vlerën e tregut në mënyrë që të gjithë të veprojnë në kushte të barabarta. Kjo praktikë e prezantimit të strategjisë së re shihet si përfitim për administratën, e cila ka parë të arsyeshme ndërgjegjësimin e biznesit për rëndësinë që ka ulja e evazionit. Shqipëria dhe Kosova kanë firmosur të martën një marrëveshje që synon thellimin e bashkëpunimit në fushën e punësimit dhe çështjeve sociale. Ministri I Punës në Shqipëri, Spiro Ksera, e vlerësoi në shkrimin e kësaj marrëveshje si mjaft të rëndësishëm në kushtet kur kriza ekonomike ka prekur shumë vende të Evropës. Rezultatet vjetore tregojnë ecuri pozitive të ekonomisë në Shqipëri, por duke qenë të bashkuar ne mund të përballojmë me sukses rrezikët që na vijnë nga jashtë, tha Ksera. Në të njëjtën linjë u shpreh edhe homologu I tij nga Kosova, Nerad Rasiç. Marrëveshja do të zbatohet në 4 vitet e ardhshme dhe në kuadër të saj palët duhet të mbështesin dhe nxisin bashkëpunimin mes dy vendeve në fushën e punësimit dhe çështjet sociale. EULEX, një mision I Bashkimit Evropian për ruajtjen e rendit dhe qetësisë, do të veprojë në Kosovë deri në qershor të vitit 2014. Vendimi është marrë së fundi nga qeveritë e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian pas riportoritjes së tensioneve në pjesën veriore të Kosovës. EULEX po bën një punë të mirë dhe të rëndësishme në mbështetjen e sundimit të ligjit në Kosovë, tha në deklaratën e saj shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Catherine Ashton. Ajo shtoi se në të ardhmen më tepër përgjegjësi do të duhet të merren nga autoritetet lokale të Kosovës.